فالله جل وعلا في القرآن قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون ثويو أوتي محمد تروي نيرزه سفديكا بريتسيلا سبويكني أيو دوت يزن يديد pastaj do të ktheheni tek ai i cili dihet të fshehta dhe të dukshmet dhe do t'ju lajmëron për atë që i keni punuar. Po ju vëllezër, do të Allahu xhallahu ala në ajetin tjetër kuranor, e inama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyadah, kudo që të jeni, ka për me ju zënë vdekja, qofshit edhe në përpallate të fortifikuara. Vdekjen e keni hak të gjithë ju vëllezër, nga se Allahu xhallahu është i pari pa fillim, ai është i fundit pa mbarim, i gjalli, i përjetshmi i cili nuk vdes kur. Do të Allahu subhana, kullu men alejha fan, o jebëka, o gjhu rabbi ke dhul gjelari, o li karam, dhe li eji ala i rabbi ku ma tu ke dhiban, qdo gjë që është në qijë dhe në të vëzë duke, dhe do në betët vetëm fityra zotit të ndi cili është edhe i matë dhe bujat, por cilën të mirë të zotit të juaj e mohoni. O ju vëzër, do të vinë një dit një moment, kur njeriu do ta hudhë në shikimin e fundit në këtë dunja, kur të transferuar nga jeta e dunjas për në botën e ahiretit, nga jeta e mashtrimeve për në botën e realitetit, nga kujshillëku me të afërin, në kujshillëku me të madhin Allah subhane. O ju vëzër, në ka të reguar e nisi radiallahu anhu, se e ka të gjuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se kur njeriu të vendoset në varë, a i të gjurë rapatjet e këmbëve të njerëzve, pastaj do t'i vinë ti me lekta Allahut azza wa jall, fela ilaha illa Allah, ki hoxha po flet për një realitet për të cilin do t'a kalën zë njeri pej nesh. Do t'vinë ata me lekta Allahut azza wa jall, në atë varin tanë të ngusht, edhe të parashtëm tre pyetje, e para e tyre me në rëpu, kush është zoti tanë? Kush është ai zot të cilin e ka adhuru? A e ka adhuru filan artistin, e filan këngëtarin, e filan idolin, apo adhuru si tanë ishte Allahu xhallahu ala, apo e ka adhuru një vajzë, o ju vëllezër, o ju të ri, bisedat të rive sot jenë, filan vajza më e bukur, a e tjetra kështu, a e ka po ashtu, a e ka po ashtu, e në momenti kur do t'vjen vdekja, vallahi Allahu nuk të përporcion atë fjalë. Pastaj pyetja e ditë, kush është beja jote? Na dinu, kush është beja jote? Besimtari duhet të thotë se beja jote është Islami, ajo ishte kushtetuta jetës, ashtu e adhurova Allahu xhallahu ala. Edhe pyetja e tretë, men nebiju, kush është pejgamberi yti? Kush ishte ai njeriu i cili kishte ardhur në mesin e juaj? E përgjigje çdo njeriu prej nesh do të jetë nebiji Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi im ishte Muhamedi alaihi salatu wassalam. E besova atë dhe e ndjeka rrugën e tij. O ju vëzër, kush përgjigjet me këto përgjigje, një thirrë nga qielli do të thotë: "An sadaqa 'abdi." E ka thënë të vërtetën robi im, andaj shtroja një vori që asa shef shikimi, pasle do t'i duhet flej, si natën e martesës kur ke flejt. Kurse, nëse ti kush për nesh, nuk djeta jep këtë përgjigje, do të vallahi ti gjova njerëzit, do të thonë një fjalë edhe thashe dhe unë me ata, po vallahi, për asje se nuk e adhurova Allahun, për asje se nuk e mora Islami kushtetut të jetës, si nuk e mjofta kushtetut, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, një tirë speciali do të thërët e në këtëve abeti, ka rejtë robi im, andaj bunje një vorin, grupë e grupave të gjehnemi, e lusim Allahun në mëshiron dhe mëshiren e ti të gjërë. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, inne ke mejitu, wa inne hum mejitun, ti o Muhammed do të vdesish një dit, por edhe ata do të vdesin. Pas të në jetin tjetër thot, e fe i mit, fe humu në khalidun, a nëse ti vdesish një dit, presi njëzit se do mbetën për gjithmonë në këtë dunja, vdish pe jameri sallallahu alaihi wa sallam. Dhe vallahi vdishin edhe ata qjerën pas ti, dhe do të vdesh zë njëri dhej në ditë në rinjaldes. Mirë po ju vlëzër, nëse të njëri pe nesh, ka plan që në ngusht të shkon në vdjet t'i kur. Edhe nga tregon në një megjelis të ngusht, se përgabit e për të shkon si mjet në Antali. Kjo biset, a është e logikshme, a e pa logikshme? Êshtë normal. Ajo e shkuar e në Antali, ndoshtë edhe nuk do ndodhë, për një rast, kurse vdekjen e kimi hak. Andaj vallahi mos qutitemi nëse ndë njerë edhe flasin edhe këtë. E si mos vdekjen njeri ju për një gjë që sigur do t'i ndodhë në qdo njëri, së shkoton as kusht. Çdo kush e ka në ban të shkruajtë në momentin se kur do të vdes. Mirë po çështja e dytë, o ju vëllezër, për kujtimin e vdekjes nuk është që të futëm frikë në mesin tonë. Mirë po për kujtim vdekjen që ta zbukurojmë ibadetin me Allahun azza wa jall. A për kujtim vdekjen që të respektojmë prindërit, e të mbajmë lidhjet para disnove, e të ruhemi për padrejtësisë nga se një ditë ti më trovem në të dëtim.
e përkujtën vdekjen që të mos i bëjmë zollon për shiut, e përkujtën vdekjen që të jemi të drejt në tregti, e përkujtën vdekjen që jemi të jemi të butë me njerëzit, nga se vallahi vetëm se vdekja do t'i marrim pas vdekje. Pra, o ju vëllezër, dikush në njëherë thot, dikush për hoxhallave foli për vdekje dhe s'më zëgjumi anë, qka pas asaj? Jo, vallahi nuk kërkot, lej qetë, por aje që kërkohet prej nesh, o ju vëllezër, është që ki përkujtimi vdekjes në nëzitën dhe të nashtim për veprat të mira.